Dhe San Marinos pritet një Shqipëri thuajse gjitha në sulm. Trajneri kombëtar Edi Rea pritet të zbresë në fush me një ndryshim që në rreshtimin e lojtarëve. Nga 5-3-2 tekniku do të aplikoj 3-5-2 ku në mes fush do të përfshi lojtarë që kanë karakteristika sulmuese. Në port, si kurse deklaroj në konferencë për shtyp, do t'je Strakosha, aparatinë mbrojtje e Hysaj, Gjimshitja, Jeti ose Hoxhallari. Mes fusha me 5 pritet të përbëhet nga Aroshi, Lenjani nga Krahët, Çoka i Baraj, Laçi ose Kallaku në qendër. Sulmi do t'i besohet dyshes Manaj Cikalleshi, mund të ketë minuta edhe për Uzunin. Përfaqësuesja Kuqezi do të ketë disa mungesa, Klaus Gjasula i pezulluar për shkak kartonësh, tekniku ka pranuar se Florian Kamberi ka kërkuar të mos aktivizohet pasi ndjen dhimbje në kofsh, ndërsa thuhet se është larguar pasi ka kuptuar se nuk do të kishte mundësi të debutonte me fanelën e përfaqësueses. Nga grumbullimi i Kuqezinve u largua edhe mesfushorin Edin Bajrami, për të cilin FIFA nuk ka dhënë ende miratimin për të luajtur me Shqipërinë, pasi më herët ka qenë pjesë kombëtare e 21 vjeçarëve të Zvicrës. Në seancën e fundit stërvitore, shqetësime muskulare ka ndjerë edhe Ledjan Memushaj dhe me gjas nuk do të jetë i pranishëm në ndeshjen ndaj San Marinos që do të luhet në 20:45.